Angel Shkira ka zbuluar një kuriozitet për të gjithë ndjekësit e saj në Instagram dhe mund ta themi me bindje, që kjo deklaratë ka habitur shumë fansa të moderatores. Ditën e dishme, Shkira ka bërë një bisedë virtuale me ndjekësit e saj në Instagram, ku ju ka kërkuar fansave se cilat rroba mendojnë që ajo duhet të shesë pasi nuk i vesh më. Ndërkohë që shumica kanë përzgjedhur veshjet e tyre të preferuara, një ndjekëse Angel ka komplimentuar të gjitha veshjet gjatë qëndrimit të saj në shtëpinë e Big Brother VIP. Ishbanorja Big Brother në fakt ka treguar se ato rroba gjenden në të njëjtat valixhe dhe qese që pas dalis nga Big Brother VIP, dhe se ende nuk i ka hapur. Një kuriozitet për të cilin nuk jam shumë krenare, por rrobat e Big Brother VIP janë ende në valixhe, që i kam nxjerrë nga aty edhe në përqitjet e Zeza. Nuk kam pasur kurrë kohë të merrem me hapjen e tyre, plus mbeta shtatzën, dhe kështu kam mbetur tek shtëpia e prindërve të mi, sepse unë nuk kam vend dhe për ato. Gjithsesi nuk e dija më bën zemra të shet disa prej tyre, shkruan Angel në postimin e saj në Insta Story.